kryer drejtësia kthehet në mbrojtëse të vrasve, e vërteta erët pas vdekjes Sir Martin Cani. Një ngjarje e rëndë që tronditi Tiranën ka ekspozuar plagët e thella të një shoqërie ku drejtësia shpesh duket e kapur dhe e paaft për të përballur me fuqinë të privilegjuarve. Ajo që nisi si një përplasje mes adoleshentësh përfundoi tragjikisht me humbjen e jetës së një 14-vjeçari Martin Canit dhe plagosjen e Luis Mechia, duke ngritur pikpyetje të mëdha mbi funksionimin e institucioneve tona të drejtësisë. Kjo ngjarje nuk është vetëm një kronikë e dhimbshme e një akti dhune mes të rinjve, por edhe një reflektim shqetësues i një sistemi të korruptuar dhe të dështuar, ku ligji nuk vepron si mbrojtës i të drejtës, por si vegël e pushtetit për të mbuluar krimet. Një tjetër viktimë e këtij rasti është vetë besimi i publikut tek institucionet e drejtësisë, të cilat duket se po e tradhtojnë detyrën e tyre për të garantuar barazi dhe drejtësi për të gjithë. Si mund të presim që të rinjtë tanë të besojnë të drejtësia kur ajo heshtë, manipulon dhe mbron ata që duhet të ndëshkoj? Ndërsa familja e të ndjerit Martin Cani dhe i plagosuri Luis Mechia kërkojnë përgjigje dhe drejtësi, shoqëria jonë ndodhet para një prove të rëndësishme, a do të vazhdojmë të pranojmë një realitet ku fuqia dhe lidhje triumfojnë mbi të drejtën? Apo do të ngrihemi për të kërkuar ndryshimin? Kjo është më shumë se një histori individuale, është një pasqyrë e një sistemi që po vret shpresën e qytetarëve të tij. Një tragjedi që nisi si një sherrë mes adoleshentësh. Më 18 nëntor, një konflikt mes adoleshentësh u shndërrua në një tragjedi të rëndë, duke rezultuar në humbjen e jetës së 14-vjeçarit Martin Cani dhe plagosjen serioze të Luis Mechias. Ngjarja ka tronditur jo vetëm familjet e përfshira, por edhe opinionin publik, ndërsa detajet që kanë dalë në dritë kanë nxitur shqetësime serioze për mënyrën se si institucionet po e trajtojnë këtë rast. Sipas dëshmive dhe raportimeve, Mario Përleshaj, autori kryesor i dyshuar, ka goditur fatalisht Martin Canin, ndërsa një tjetër i mitur, i identifikuar si K.P., dyshohet se ka luajtur një rol aktiv në plagosjen e Luis Mechias. K.P., identifikuar si djali i Maxim Bejkajt, një hetues i lartë në Byron Kombëtare të Hetimit, BKR, dhe Nevila Bejkajt, specialiste pranë prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK, është bërë qendra e një debati të gjerë për konfliktin e interesit dhe mosndëshkueshmërinë në radhët e institucioneve. Ky fakt ka ngritur dyshime serioze mbi integritetin dhe pavarësinë e hetimeve. Si është e mundur që drejtësia të jetë e paanshme kur të dy prindërit e K.B. mbajnë poste kyçe në institucionet që duhet të zbulojnë dhe ndëshkojnë korrupsionin dhe krimin? Për më tepër, raportimet sugjerojnë se emri i K.B. është fshirë nga procesverbalet e policisë, një veprim që, nëse vërtetohet, përbën një shkelje flagrante të parimeve të drejtësisë dhe transparencës. Kjo ka ngritur pikpyetje të forta mbi atë se deri në çfarë mase influenca dhe pushteti i familjes së tij mund të kenë ndikuar në hetimin e këtij rasti. A është ky një shembull tjetër i asaj se si lidhjet personale dhe institucionale mund të përdoren për të manipuluar drejtësinë në favor të pushtetshmëve? Kjo situatë nuk është thjesht një çështje individuale, por një pasqyrim i një problemi më të gjerë me sistemin tonë të drejtësisë, ku disa duket se qëndrojnë mbi ligjin. Shqetësimet e ngritura nga ky rast janë një thirrje e qartë për reformim të vërtetë dhe llogaridhënie brenda institucioneve të drejtësisë, të cilat duhet të jenë të pandikuara nga pushteti apo lidhjet personale. Manipulimi i drejtësisë, fshehje e provave dhe mosndëshkueshmëri. Sipas raportimeve dhe dëshmive publike, K.B. dyshohet se ka qenë i përfshirë drejtpërdrejt në përleshjen që rezultoi tragjikisht me humbjen e jetës së Martin Canit dhe plagosjen e rëndë të Luis Mechias. Në një deklaratë tronditëse, babai i Luisit ka pohuar publikisht se K.B. ishte personi i parë që e goditi të birin me një thikë të vogël në shpatull, duke nisur një zinxhir ngjarjesh që përfunduan me pasoja fatale. Pas kësaj, autori tjetër i dyshuar, Mario Përleshaj, e ka goditur disa herë Luisin dhe më pas edhe Martin Canin me goditje që rezultuan fatale. Megjithatë, një zhvillim edhe më shqetësues është raportimi se emri i K.B. është fshirë nga procesverbalet zyrtar të policisë, ndërsa ai është lënë i lirë në rrethana të cilat nuk janë sqaruar. Kjo ndërhyrje e pretenduar ka hedhur hije të rënda mbi integritetin dhe paanshmërinë e hetimeve, duke ngritur pikpyetje të forta mbi atë se sa të pandikuara janë institucionet e drejtësisë kur në mes qëndrojnë individ me lidhje të fuqishme. Në këtë rast, shqetësimet thellohen nga fakti se K.B. është djali i dy zyrtarëve të lartë të drejtësisë, Maxim Bejkaj, hetues në Byron Kombëtare të Hetimit, BKR, dhe Nevila Bejkaj, specialiste në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK.
Kjo situatë ka ngritur dyshime serioze mbi mundësinë që prindërit e tij të kenë ushtruar ndikim të drejtpërdrejt për të mbrojtur të birin nga ndëshkimi i ligjit. A janë këta zyrtar që mbajnë poste të larta në sistemin e drejtësisë duke përdorur pozitën dhe pushtetin e tyre për të manipuluar të vërtetën dhe për të shmangur ndëshkimin e duhur për djalin e tyre? Nëse këto akuza qëndrojnë, ato jo vetëm që minojnë besimin në drejtësi, por gjithashtu thellojnë perceptimin se ligji vepron vetëm për të dobëtit, ndërsa të fuqishmit qëndrojnë mbi të. Kjo situatë kërkon një hetim të pavarur dhe të gjithanshëm, për të garantuar që drejtësia jo vetëm të zbatohet, por edhe të duket se është zbatuar me pansi dhe transparencë. Në një kohë kur sistemi i drejtësisë është gjithnjëherë më shumë nën kritik për mungesën e llogaridhënjesë dhe përfshirjen në skandale korrupsioni. Trajtimi i këtij rasti me integritet të plot është jetik për të rivendosur besimin e publikut dhe për të siguruar që askush, pavarësisht pozitës apo lidhjeve, nuk është mbi ligjin. Një mesazh për shqiptarët: drejtësia po na vret nga brenda. Kjo ngjarje nuk përfaqëson vetëm një tragjedi të thellë për familjen e Martin Canit dhe të gjithë ata që ndjejnë dhimbjen e kësaj humbjeje, por gjithashtu është një kampanë alarmi për tërë shoqërinë shqiptare. Ajo vë në pah një realitet të hidhur, kur bitë e drejtuesve të institucioneve të drejtësisë përfshihen në vepra kriminale dhe më pas mbrohen nga ligji që duhet të sigurojë ndëshkimin e tyre. Sistemi i drejtësisë humbet legjitimitetin dhe shoqëria ekspozohet ndaj një krize të thellë besimi. Kjo situatë reflekton një problem më të gjerë dhe të rënjosur thellë, korrupsioni që ka depërtuar në çdo nivel të institucioneve tona. Kur drejtësia, e cila duhet të jetë shtylla kurrizore e shtetit ligjor, kthehet në një farsë që favorizon të fuqishmit dhe të lidhurit, atëherë kjo jo vetëm që dëmton besimin e qytetarëve, por edhe minon vetë themelet e një shoqërie demokratike. Si mund të kemi shpresë për një të ardhme të ndritur kur ligji vepron si një mbrojtës për ata që e shkelin dhe një kamxhik për ata që e vuajnë pa drejtësinë? Nëse këto institucione, të ndërtuara për të mbrojtur qytetarët dhe për të garantuar drejtësi për të gjithë, shfrytëzohen për të mbrojtur të pushtetshmit dhe familjarët e tyre, atëherë kjo është një tradhti e qartë ndaj misionit të tyre dhe një kërcënim për të ardhmen e vendit. Pa një drejtësi të barabartë dhe transparente, shoqëria jonë rrezikon të humbasë jo vetëm besimin e qytetarëve, por edhe themelet morale që e mbajnë të bashkuar. Kjo ngjarje duhet të shërbejë si një thirrje për zgjim dhe mobilizim për të gjithë qytetarët. Është koha që korrupsioni dhe kapja e institucioneve nga interesat e veçanta të trajtohen jo vetëm si sfida ligjore, por si kërcënime ekzistenciale për të ardhmen e shtetit tonë dhe për sigurinë e brezave që vijnë. Thirrje për protestë, mjaft me këtë shturje. Ne nuk mund të qëndrojmë më duar kryq përballë kësaj padrejtësie. Çdo vonesë është një tjetër goditje ndaj integritetit të drejtësisë dhe një tjetër përpjekje për të heshtur të vërtetën. Sistemi ynë nuk mund të tolerojë më shfrytëzimin e ligjit si një vegël për të mbuluar krimin dhe për të mbrojtur ata që duhet të mbajnë përgjegjësi. Dorëheqja e menjëhershme e Maxim Bejkajt dhe Nevila Bejkajt është një hap minimal dhe i domosdoshëm për të rifituar sadopak besimin e qytetarëve të institucionet tona. Ata e kanë humbur çdo kredibilitet moral dhe profesional për të vazhduar të qëndrojnë në poste që kërkojnë integritet të pakompromis. Një hetim i pavarur, i paanshëm dhe i gjithanshëm është jetik jo vetëm për të zbardhur të vërtetën rreth kësaj ngjarjeje tragjike, por edhe për të hedhur dritë mbi çdo përpjekje për fshehje apo manipulim të saj. Ky hetim duhet të përfshijë çdo aktor të përfshirë dhe të garantojë që asnjë individ, pavarësisht pozicionit apo lidhjeve të tij, nuk është mbi ligjin. Drejtësia nuk mund dhe nuk duhet të jetë privilegj i një pakice të fuqishme, ajo duhet të jetë një e drejtë e shenjtë dhe e barabartë për çdo qytetar, pa përjashtim. Por nuk mjafton të presim ndryshime nga lart. Çdo qytetar ka një rol për të luajtur në këtë betejë për drejtësi. Ne duhet të ngrihemi, të bëhemi zëri atyre që nuk mund të flasin dhe të refuzojmë të pranojmë një sistem që favorizon të fuqishmit në dëm të pafajshmëve. Dalja në sheshe dhe kërkimi i drejtësisë nuk janë akte rebelimi, por domosdoshmëri për të mbrojtur të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë. Ky moment kërkon unitet dhe kuraj. Shqipëria e së nesërmes varet nga veprimet tona sot. Mos lejoni që krimi të fshihet pas kolltuqeve të pushtetit dhe që drejtësia të shitet për favore politike. Është koha të tregojmë se jemi një shoqëri që nuk i nënshtrohet padrejtësisë dhe që është gati të luftojë.